të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Ju po dëgjoni Top Albania Radion, është momenti kur ne i rikthehemi javës që kaloi, por këtë radhë me tonë më roz do të shohim se çfarë gjëra simpatike, pra lajme pozitive, pozitive nuk mund të ketë, po janë, ne i shohim gjithmonë me syze roz. Atëherë shoh këtu është një lajm i publikuar nga politiko.al që na qen ka hapur një shkollë në gjuhën shqipe në barit e Italisë. Dhe gjeni kush ka qen në ball të përshëndetjes së kësaj iniciative. Ka qen vetë Zoti Balla. Unë mendoj që ka përshëndetur me ironi dhe batu sarkastike. Pikërisht Zoti Balla, një nga më të pushtetshmit në Partinë Socialiste, dikur, por tashmë janë shkaluar pas zgjedhjeve nga kryeministri, për arsye që i dim, po që nuk i themi, ose nuk i dim, prandaj nuk i themi. Nëse Zoti Balla ka ka përshëndetur hapjen e kësaj shkolle dhe nuk mund të ripa ju a thëm batutën se është shumë e rëndësishme, ka thënë brezat e ardhshëm nuk do të humbasim identitetin e tyre. Kjo ishte batuta. Do të thënë, kjo puna e humbjes identitetit, më vjen mirë që Zoti Balla shqetësohet për emigrantët shqiptarë në bare që të mos humbin identitetin. Unë besoj që kjo shkolla nuk është fare, nuk ka lidhje fare me qeverinë shqiptare, besoj që është iniciativë lokale atje. Paktën kjo është përshtypja ime. Por çështja e humbjes identitetit, se sa po kemi kaluar Halloweenin, i festuar masivisht nga rinia shqiptare, një fest as pak identitare shqiptare, për çfarë si ka. Dhe natën e Halloweenit dëgjoja me një lloj ankthi biseda adoleshentësh në rrugë. Dhe një nga bisedat që dëgjova ishte pak a shumë, don fraza që dëgjova nga goja një adoleshente ishte pak a shumë kështu. Po i flisë shoqes së vet. I hope it is worth it. Për ndryshe nuk ja vlen fare ose better go home. Pra kjo ishte fjalia që i tha dhe ajo tjetra ja ktheu prapë me një gjysmë shqip, gjysmë anglisht. Çfarë më lat kuptoi që ky problemi i mosnjohjes së shqipes dhe i humbjes së identitetit edhe të gjuhës është një problem që tashmë masi kemi zhdukur, masi kemi shkatruar ambientin, kemi zhdukur dhe ku diun çdo identitet kulturor, tashmë po zhdukim edhe gjuhën. Dhe përfundimisht ndoshta do i dukemi botës si kinez, meqense vim nga lindja. Kështu që kjo puna e përshëndetjes më duket shumë sarkazm, që përshëndet një shkollë për të ruajtur identitetin shqiptar në Itali, kur kjo qeveri nuk bën asgjë për të ruajtur identitet dhe për të pasur një politikë afatgjatë për mbrojtjen e gjuhës. Dhe këtë vos klënton që kemi, ka gjuhë e vogël, gjuhë 5-6 milion, 10 milion njerëzish, po që mund të zhduke shumë shpejt, do shta brënda 20-30 vjetës, thoshtë një specialist. Lajmë tjetër, çfarë kemi këtu? Qeveria ka propozuar ndryshimin e kodit familjes, mund të birsojnë tashmë fëmijë, jo vetëm të martuarit, por edhe ata që bashkëtojnë, ose edhe një personi vetëm. Pra më në fund, erdi dita që ta japim për birsim DJ Wizin. Kështu që kush është interesuar, duhet kaloj njërë kodi familjes, i riu, por e kemi hapur tenderin për DJ Wizin, mund të them që është racë ariane, është muhabet që i madhë, dhe mbi të gjitha këndon në dush. Pra qëfar mund të duash më tepër se sa një fëmi, dhe flet shqipe të pastër pa përzirë me gjutë të huaja. Një tjetër lajmë javës kaluar është edhe një lajmë i nxjerrë nga shqiptare.com, pylajmë ishte shokues, do thoja unë. Ju që keni fmi edhe mund të keni hasur këtë material, bët fjarë për librin e historisë, nuk e disa në cilën klas të shkollës filore, të nëndjeqares, po kam përpara një screenshot, pra një fotografi të faqes së librit, i cili thot paka shumë këtë gjë. Jo paka shumë, po thot pikrish këtë gjë që do ju lexoj unë. Titulli i mësimit është Fshatrat janë bërë pjesë e bashkive. Fotoja që shoh këtu nuk është foto e një fshati shqiptar, është foto e një prej këtyre getove ku jetojnë të pasurit. Pra si foto ilustruese e fshati shqiptar është një nga këto fshatat e pasanikëve, ku gjithmonë është një roje me automatik, i cili kur ti shkon për të takuar dikë brenda fshatit, do të di edhe me kë ka shkuar në shkollë mamaja jote, përpara se të lërë të futesh brenda këtij fshatit, duke dhënë të gjithë dhënat e tua, dhe duke thënë ku do shkosh dhe ku do shkosh dhe pse po shkon etj. Pra ky fshati, kjo getoja, është marrë si shembull e një fshati shqiptar. Dhe po lexoj edhe materialin brenda. Dikur fshatrat qeverisishin si komuna, ku disa fshatra përbënin një të tillë. Ditët e sotme, ato janë bërë pjesë e bashkive të mëdha.
Në fakt ky fshati këtu nuk e di kujt bashkie, ky është si bashkim vetëm fakt. Drejtuesit e bashkive për të kujdesur për fshatin caktoi një administrator. Unë këtë gjë nuk e kam dëgjuar ndonjëherë. Rruga automobilistike të çon drejt në qendër të fshatit, që nuk është e vërtetë për këtë fshatin në fjalë këtu, sepse ky është me kangjella dhe rrugë automobilistike të hapur për njerëzit aty nuk ka. Me rrugë të asfaltuara i lidhet jo vetëm me qytetin, por edhe me fshatra të tjerë. Pothuajse të gjithë shtëpitë e fshatit janë bërë të reja. Tani DJ Wiz, kur është hera fundit që ke qenë në një fshat? Nuk e kam fjalën për këtë fshatin po themi fshatin e pasanikëve, të rrethuar me kangjella, po fshat në këto fshatrat e zakonshëm shqiptar. Ke parë ndonjë shtëpi të re? Unë shoh vetëm shtëpi të braktisura, të rrënuara, të pamirëmbajtura dhe nuk shoh njerëz. Ama këtu thuhet në qendër të fshatit, shkolla dhe qendra shëndetësore një gënjeshtër gjithashtu. Banorët atje janë dashamirës edhe me çdo kalimtar. Tani, përveç se ky fshati i pasanikëve këtu në foto nuk ka banor, pra ti hyn atje dhe është një vdekësirë totale, sepse askush nuk del në rrugë dhe fëmijët e tyre nuk luajnë në rrugë. Por edhe në fshatrat tradicional, pra në fshatrat e zakonshëm shqiptar, unë nuk jam i bindur që banorët janë shumë dashamirës, aq më tepër me çdo kalimtar. Keni provuar të esni lakuriq përmes një fshati shqiptar? A mendoni që banorët e fshatit do ishin shumë dashamirës? Kur futesh në një fshat të shohin të zhbirojnë gjithë me sy. Prova futu në Lazarat, edhe mbasi ka mbaruar historia e fshatit. Të peshojnë gjithë dhe duan të dinë kush është ky, për kë punon. Çfarë do të bëj këtu? Ku do ta nxjerr informacionin? Pra të shohin sikur ti je një shkelës kufiri. Fshati është vërtet i bukur dhe atje jetohet mirë. Kjo është vetëm fjali që ka lidhje me këtë fshatin e pasanikëve, sepse është i vetmi vend në Shqipëri ku jetohet mirë. Ky pra ishte lajmi dhe për të kthyer tek ministria, te ministri i arsimit, zonja Kushi Evis, pas ka thënë do të kemi një rishikim të teksteve shkollore. Pra mbas 9 vjetësh qeverisje kanë vendosur të rishikojnë tekstet shkollore. Po ç'u them unë? Tash kur këta një qendër tregtare me kull i thon stadium, pse po si thon fshat edhe kësaj geto së pasanikëve? Çfarë kemi tjetër? Ah, dhe gjëja më interesante për t'ju thënë është që ky muaj nëntori është muaji i vëmendjes ndaj kancerit të gjirit, vetëm për gratë, jo për burra që kanë një çik kështu si janë çik si të bëshëm këthe nga sipër. Është e mirë që jo vetëm gratë, po edhe burrat e tyre dhe dashurit e tyre të kujdesen që të bëjnë një test. Madje në Viber paska edhe një grup ku ju nga WHO-ja ku mund mësoni se si bëhet testi i shëndetit të gjirit. Për të shqetësuarit, njoftoj që muaji i kujdesit për kancerin e gjirit nuk do thot divorc me gjinjtë e bashortes apo dashurit. Thjesht për kujdesje apo dashurës. Thjesht për kujdesje. E mbyllëm me lajmet roz. Sot nuk është e hënë.